Pas shkarkimit të Erion Veliajt, kryeministri Edi Rama ka dërguar në presidencë vakancat për 6 bashkitë e vendit dhe pas 48 orësh pritet dekretimi i datës së zgjedhjeve. Në lidhje me këtë zhvillim ka reaguar kreu i grupit parlamentar të Partisë Demokratike, Gazmend Bardhi, i cili ka marrë në mbrojtje Erion Veliajin dhe është hedhur në sulm ndaj Ramës dhe presidentit Bajram Begaj. Sipas Bardhit, po ndodh ajo që kishte bërë me dije kreu i Partisë Demokratike Sali Berisha, i cili tha se plani i Ramës ishte për të keq përdorur presidenti dhe për të shkelur kushtetutën. Bardhi tha se Begaj nuk mund të dekretojë datë zgjedhjesh pasi ka një ankimim në gjykatën kushtetuese, e cila pasi pranon kërkesën pezullohet shkarkimi. Nuk e kam lexuar të plot përgjigjen e gjykatës kushtetuese, por procedura e kërkon që në momentin që kërkesa regjistrohet në gjykatën kushtetuese, pra ajo pranohet si kërkesë ankimore, automatikisht pezullohet. Dhe në gjykimin tim, edhe për të shmangur një përplasje institucionale, gjykata kushtetuese nuk do duhet kursehet vetëm me regjistrimin në regjistër, po duhet sqarojë që vendimi i Këshillit Ministrave është pezulluar. E përsëris nuk do të kishte shkelje më flagrante, sërish nga Bajram Begaj, unë pres ta shpall Shqipërinë edhe Republikë kryeministrore. Pra, çdo gjë që i shkon nga Edi Rama nuk konsultohet as me kushtetutë dhe as gjë tjetër, ka vetëm një Bibël, Kuran, që është urdhri i kryeministrit Edi Rama. Kreu i grupit parlamentar të Partisë Demokratike ka treguar detaje edhe nga diskutimet brenda mbledhjes me dyert të mbyllura të konferencës së kryetarëve. Gjatë fjalës së tij, Bardhi theksoi se mazhoranca nuk e do debatin dhe refuzon çdo formë të tij. Në konferencë vendosën që në kuvend nuk do duhet të ketë debat. Edhe pse kërkesa e opozitës është tërësisht në përputhje me rregullorën, mazhoranca doli edhe një herë zbuluar që nuk dëshiron debat parlamentar. Sot dolën zbuluar edhe pse nuk lejuan debatin parlamentar në seancën e datës 18 shtator, ku programi i qeverisë dhe përbërja e Këshillit Ministrave kaloi në votim pa debat. Sot u rrëzua edhe alibia e trash që opozita nuk dëshironte debat, se prishi seancën, sepse vota e sotme në konferencën e kryetarëve dëshmuan qartë se kush janë ata që ikin debatit parlamentar. Kush e don kuvendin e Shqipërisë që t'jetë me mec, të mos diskutoj, të mos debatoj, të mos analizoj. Është e pa imagjinueshme për çdo parlament funksional në çdo vend demokratik që qeveria, pra shumica, t'ik debatit për prioritetet e qeverisë. Por për Shqipërinë kjo është mëse e kuptueshme. Bardhi foli edhe për kërkesën e Vjosa Osmanit për një rezolut që dënon gjenocidin serb.